No, ka i herë kja, sidomos fillim. A vin vajzat me të ngacmu te puna jote? Te shkojnë fillu, ka pak a din me raste. E ka ngujen, kret në regull, dhe që edhe një kontrolë. Erdha me bo një kontrolë, a din no, ka i herë kja, sidomos fillim. A nëllë pasaj ti mi thënë e pas di ditë e prapë kontrolë. Që amal e këtë vizit, të jashtë fridzu maksimalisht. Ti pas ke shumë të lashe shumë, për është duesh një anja në zitë marë. A ka ndonë dikush për klientëve me të vënu në siklet? Po, a din thoshin, ose kja pun, a din qa është për shumë vinë, edhe normal, duhet mosjall mirë, edhe thonë, baj një foto, ata baj një foto, ma si kryin pun, ose para se me kry pun, e thonë, që, ta bëna follow, e? Më thonë, donë, prej, sikur, prej, marrin ata firmitin, presin me akthy, dhe më thonë, follow tonë, kanë qif me kryuat, kja është pak si të venë, si kletë, a din, prej, se marrin konfidencë, se normal, janë mësu me të pa aty të ankohen, edhe menojnë që është reciproke, kja gjo. Në ordinancë kur po vinë, a e kini ordinancën 2-3 vetë që punoni kështu, apo je veçte, që kur vinë me thonë, jo, unë e të gerti. Po, jena dy, dhe me thonë, është që punoj me babin, unë e kena dy. Babi s'ka puna? Ka fillu me kalu, ka unë e vesh. Dikur thoshin dhe me thonë, se Ridvan e ka babi, dikur thoshin djali e Ridvanit, është thonë babi gertit. A, ka ndru si të ota. Po, ndroni fi. Gerti, pa qka nuk mund është me jetu për pës këtyne profesioneve që shumë se... Ujin. Për me jetu, ku ti gjonë, nështë ta aktiviteti fizik është një diçka që e kam pasion, që menaj është edhe mirë për shëndetin menor, është mirë edhe për jetëgjatësin, edhe për kualitetin e jetës, nështë ta përgjigje pak klishe, po kja është besaj. Që edhe me ka, për shumë se më takaj një periudhë kur ishim, që dola mas bigot e më desh për shumë një 2 mujë shumë intervista, gati 2 copë në ditë, edhe e po është vetin që s'jam të ba adin aktivitet fizik, edhe si kur je edhe maj lodhën, e s'ke energji, e duke në gjana si ma negative, besa e kemë më tjetë aktiviteti fizik. Gerti, a e gati me ujtë kemi shërbi? Se kemi disa pytje pikante. Që? A i rahat? Rahat shumë. Ta shovem dhe ku bashkojnë në një. E ka pytje. A të kanë rritë shansat me femra prej që ke dalë prej bikut? Normalisht është. Nësë e hapu normalisht. Sa më desh. Ashtë pa është si kur, ashtë si qitë, si kod kësho shansit, adin se nepet një akses që në njërë tjetër nuk e marë, adin me merit, pa thojmë. Edhe të nepet një akses shumë ma e madhë, pa meritën, si se thash më parë, pa meritën të amë. Kështë që prana edhe femnat e kanë tendenzë, në është edhe ma shumë. Edhe ty të ka artë puna vesh me zgjellë. Po, a shumë. Valla, ke, se gjëna edhin siklet, ty ardha ty krejtë. Hale, hale, është ja. Kështë ka refuzu për hirtë fundit? Kështë më ka refuzu? Ambasada Angleze, se kam halë për vizë, edhe më refuzu në vizën. Qa me i bëmë? Përgjigja të djali mirë, po vjetë me shku në ambasad një avizën. Po mi dhëtë me shku në ambasad, qësh më në dekë të djali, ndash detentist, ndash model, ndash në Big Brother, o ko në hirë.